Laçane, që gjithsesi do t'i buzëqeshë vendasve të cilët kanë shijuar 3 pikët e para vetëm në javën e 4 të Superligës. Të dyja skuadrat e nisin ndeshjen në sulm dhe gjithçka duket e hapur që në minutat e para. Ata që i shkojnë shumë pranë golit të përsisë janë vendasit që rrezikojnë me një goditje të ndaluar, e cila ndalet vetëm nga shtylla e Majt Pingule. Gjithsesi avantazhi i Laçit nuk do të vononte dhe do të siglohej në minutën e 25. Në fillim një arkim i gjatë brenda zonës, më pas një rroveshatë e bukur dhe në fund Braja me kokë do ndalte topin në rrjet. Apolonia nuk shokoi dhe 7 minuta më pas do të barazonte rezultatin me Saad Xhibulić. Serbi do të ekzekutonte saktë një 11 metrash të fituar nga Berkić, që u pengua brenda zonës. Goli i jep zemër firakëve që luajnë më mirë. Madje ata rrezikojnë të përmbysin rezultatin në favorin e tyre. Gjithsesi dyer Berkić dhe më pas Capo nuk do të arrinin të finalizonin në mënyrën më të mirë raset e paraqitura. Nuk mund të thuhet e njëjta gjë për Laçianët që marrin më të mirën në minutën e 40. Braja në rolin e goleadorit do të kthente skuadrën e tij në avantazh, duke realizuar dhe golin e dytë personal. Megjithatë, për të prishur fesën e Laçianëve në pjesën e parë mendon Berkić. Kur pritej vetëm mbyllja 45 minutave të para, sulmuesi serb i harruar nga mbrojtja do të vendose përsëri shenjën në barazisë për pjesën e parë. Ritmi i lojës nuk do të binte as në fraksionin e dytë. Të dyja skuadrat shohin shpesh portat e respektive, duke i rrezikuar jo pak herë ato. Gjithsesi, gjithçka do të mbetej e pandryshuar deri në minutën e 68, kur vendasi do të shënonin dhe golin e tretë. Malo shfrytëzon si duhet një arkim brenda zonës dhe me kokë dërgon topin në rrjet. Apolonia kërkon të reagojë në minutat e mbetura, por gjithçka bëhet e vështirë për skuadrën e Kalshik, pasi Laçi mbrohet mirë. Madje vendasit mund të realizonin dhe golin e qetësisë që gjithsesi nuk do të vinte deri në fundin e ndeshjes. Në vëshëllimin e tij, kryesori Janku do të vullose përfundimisht suksesin e Laçit, që përpara tifozërisë së tij ka marrë për herë të parë maksimumin në këtë sezon. Ndërkohë Apolonia ka regjistruar humbjen e dytë në transfer, duke treguar se pika më e fortë është fusha e saj. Filozofia e kësaj ndeshje ishte e para përgatitur, prisim një kundërshtar të fortë sepse kishim të bëni me një ngarkesë psikologjike me mungesën fillimisht pikëve, situata se si vjen skuadra ka akoma për të riparuar. Shpresojmë që në fushën tonë të jemi agresiv, të jemi të fortë, të jemi më të qartë taktikisht, sidomos në veprimet mbrojtëse duhet të jemi më të kujdesshëm. Mislim da ovo nije futbol za Superligu, žao mi je što ne mogu da pokomentarišem igru, nego komentarišem ove stvari. Më vjen shumë keq që nuk mund të komentoj lojën, po flas për gjëra të tilla. Ja se u prvom poluvremenu ponadao da će možda biti malo futbola. Unë mendova që pjesën e parë mund të kishte një farë futbolli. Međutim, protiv Apolonije se nastavlja por mendoj se kundra Apolonis... Jedna slična igra kako je bilo u Kavaj, kako je bilo u Lušnju. Po thuj se u bënjë loje tilë si në Kavaj dhe Lušnju. Mislim, nije problem što je Apolonija izgubila. Nuk është problem se humbi Apolonija. Ali bi federacija trebala da povede računa o ovakvim organizaciji, u takmice i uopšte ovde, o suđenju, o ponašanju domaćih igrača, o formiranju i tako dalje.